i të informuar dhe jo nga gjukata Themelore në Prishtinë, sot kemi pranuar zyrë të reshë akvendimi për aprovimin e kërkesë për hudhe të aktahuzës të e libon në rio dhe të tjereve. Po edhe, cila është baza pra që ka, e ka marrë për bazë, elementit bazë gjukata themelore për hudhjet e kësa e këta hudhjet? Si që dhe në jo, edhe ne jemi informuar për mjedjave se ndaj Libor Nali në momentin e zgjithës se minister është publikuar një akta huzë e cila prokuroria ka qenë obliguar që ta njeftën momentin e ngritjes sa akta akuzës ndaj gjdo të uh, personi. Kështu që rastin konkret me qenë se është ngritë akta huzë, prokuroria nuk e ka përmbush dëtyrimit e veta për njeftimin që ndaj ti është ngritur një akta hus, po është bërë moment në gjithës e ti si minister. Po, jë, si zëgërështë, zotë i ju keni paracitur pra elementet e juaja që keni menduar se duhet hudhët po pra kjo akta hus. Pse me ju që është vepremi dur pra i gjukatës të melore për hudhët e kësa akta hus? Pas njëftimit që është ngritur akta hus ndaj Libona Liot, ne kemi paracitur kërkes për marin e gjitha provat të cilat është bazuar aktakuzë me të cilën është ngritë. Uh -huh. Ndaj me rast e pranimit të aktakuzës gjërështaresht dhe me rast e pranimit të gjitha shkresat të cilat gjindën e shkresat të landës, ne kemi konsideruar që ndaj Libunar Liot nuk ka asni vepër ose asni provë që e kriminon që i njëti ka kryo vepër penali për të cilën prokuria e afuzon. Në rastin e ledzimit dhe shqyrtimit të provave në fjallë të cilat prokuria e bazon akta huzën ndaj Liborna ne kemi konsideruar se ndaj ti nuk qëndron asë provë me të cilën e njëti ka kesh përdorë dëtyrën zërtare gjatë kryrës dëtyrës e drejtorën në katasër në komunën e Prishtinës dhe me rastin e paracitës e kërkesës për hudhe takhtakozë dhe këndërshtime të provave, ne kemi përshkandjitur edhe disa provat tjera, që argumenton edhe pse prokuroria ka qenë e detyruar që dhe prova shfajsuse, ti bashkan gjithë me, kër... me rastën e ngritës a këta huzën, një gjithë nuk e ka bërë, dhe në me rastën e faracitës e kërkesës për hudhët a këta huzën, e kemi bashkan gjithë edhe prova të tjera, që cë cëla gjukata me rastën e vendosës, lidhë me kërkesën tonë, i ka administruar dhe i ka panuar se si të tjela dhe ka konstatuar gjukata se dajli bun aliot nuk qëndron ndushimi bazuar se njëti ka kryer vejpër në penale për të cilën edhe është ngritur a kuza. Po dhe, Zotëi Potvorica, kjo është vendem prajë gjukatës themelore që është shkallë e parë, palet kanë të drejtë ankesë në këtë vendem të thëmelores. Po është e vërtet që rrasën konkret edhe prokuria ka të drejtë me rrasën e pranimit të agvendimit që të paracet kërkes ankesë, lidhën daj vendimet në fjarë, Po, ne presëm në rast në paracitës së, së ankesës në rastin eventual, më e ka obligim legjor që njëjtën të na për, procedon edhe neve si mbrojtë dhe të palet e tjera që të paracitëm për gjegje në ankesë lidhë me ankesën e prokurarisë. Dhe se keni pa ngritin e kësaj a këtë akuzë, nda i zotit Alijo, e keni konsideruar edhe jo politike, apo jo? Nuk është kompetencë e ime që të vlerësoj që a këtë është ngritë politika apo jo, po me rastin e, e procedimit ose rrëdhës e procedurës, konsideroj që të le më dëshy, më dëshu rastin konkret, me qenë se është publikuar në moment të gjithës e ti si minister. Shtrojë për të pyja, pëse së është publikuar, ose pëse zyrtaresht nuk është publikuar, nuk është njëftuar Filibon Aliu me rastën krisë të aktrakuzët, sepse Prokuria, si që deklarua më herët, e ka obligim që e të që brenda 30 rëdhë të njeftoj të panderën se është ngritur aktrakuzë në dajti, dhe jo të mban ato për disa ko dhe të publikon. Disa ko është publikur... të mbajtër pra kjo aktakuzë e ngritur? Që nuk, si pas jush nuk ishte informuar zotë Aliu? Uh, sa më kojtojë është ngritur aktakuza me 27 të shtatit 2020 dhe është publikuar rrëth uh, 6 muaj ose të të muaj nga ngritja e këta kuzës, edhe atë e ka bën nga, si që, që e një të informua edhe nga medjet, po jo zyrtarës që është, është ngriti këtë këta Po dhe, zëti Aliju dhe të tjere të akuzohëshin për këshperim të të zyrtare, pra në fakt, akoma akuzohen për këshperim të të zyrtare, që hynë në kapitullin e vejprave të korupcion. Se Lase... këtu ka pasur shumë debat dhe diskutim. Si që këni parë dhe ju a këta e cila është publikuar në medje, me një dispozitiv, apo me asë një arsutim, nuk ka argumenton që njëti ka kryve për penale për të cilën është akuzu. Aho, në rrasën kërket, nuk ka poli dëmtume. Asë kusht, preja shtemisht njërit, nuk ka nuk është paracitur dhe nuk është morën pytje në cilësin e dëmturit. Në rrasën konkret është mbrojt interesi publik, se në për parcilën në fjallë për paracetën e fjallë për ashqinë nëndërtime i një shkollë, ambulante dhe një kofshti pashkollorë. Nuk është edhe leje që të ndërtojë Prishtina e reja, po si? Po, si pas planit rëgullus urban. A të cilë plan në 2013 është miratuar nga Kuvendit Komunal i Prishtinës, si organi më lartë i Kuvendit Prishtinës. Me rastin e aprovimit të planit rëgullus urban, i njeti ka marrë përfëshmërin dhe lishmërin nga Ministria Planifikim Hapsinor. Dhe me rrasnë e marrës e aprovimit dhe lishmërin se këti plani, këtë plan ka qenë i detyruar të zbatohet edhe nga imbojitim dhe të tjeret. Dhe, me, dhe po ashtu të njetit edhe kanë aplikuar këtë planin revolus urban, ku në uh, gastër në fjallë parashit që ndërtohet një shkollë, një ambulantë dhe uh, një shkollë fillore.